Dy pyetje që dua të bëj unë janë këto. E para, pse një libër për Hashim Thaçin dhe pse pikërisht në këtë moment? Dhe dyta, ndoshta është pak pyetje malinje, po unë dua ta bëj gjithsesi. Mos ndoshta shoqëria kosovare dhe qytetarët kosovar e harruan në thonjza presidentin e tyre në gjyq. Unë besoj se historia nuk shkruhet derisa personazhet të ngjallin. Dhe historia nuk shkruhet me distancë kohore kaq të shkurtër. Nëse do ta quaja gabim, do ta quaja gabim pse kemi botuar li. Po nëse do ta quaja ose pse kemi botuar historinë, është fazi dhe UÇK-s në këtë moment. Pa pas distancë historike, pa u larguar nga emocioni, pa pas forcën e duhur, pa lexuar dokumentet e shumta. Edhe pse kemi lexuar bukur shumë dokumenta, një pjesë e tyre është kam pa shumë dokumentar, prap mendoj që ka qenë herë. Por, mbi këtë gjykim, po themi kështu të një, ma shumë të gjykimit historian, po themi kështu, se sa të gjykimit të një gazetari, kisha më thonë që ishte një moment shumë delikat për Kosovën dhe Hashim Thaçin, pra ndaj libri u tua, pra syse ati i mbëjt a kështu. Edhe pse libri e ka një periudhë historike bukur gjatë, ose të kohore bukur gjatë, që nga vitit 2001, biseda me Hashim Thaçin, që është që blendi e ka që nga vitit 2002 në arkivën e ti, o një konot një që mësa pyke, dhe duhet një moment që të përgjigjesh kohës të si mundet, që një njëri i cili ka luftuar për të mbrojtur të tjerët dhe të njësh lirinë e vendit të përfundoj në burg pikërisht për shkak të luftës për lirinë. Unë mendoj që kjo është një moment historik që i ndodh një kombi një herë në 1000 vjet, ajo që ka ndodhur në Kosovë. Shikojmë se në këtë periudhë kohore prej 1999 deri më tash, gati 20 vjet, nuk kemi asnjë ndjeshmëri, as për drejtat e njerëzit, as për vrasjet në të cilat ndodhin, po me ngjashmëri që i ka pas Kosova, dhe vetëm në kohët e fundit kemi po themi vjetra raste të cilat në një mënyrë apo tjetër kanë ndjeshmëri dhe nuk e kanë putuar vallësi. Dhe po kthehemi te pika. Në ditën kur është inauguruar presidenti Vjosa Osman. Ishte për profeçarli, fjalimi i saj, i cili në bukur pingurimin e çdo fjalimi i inaugurues mungon të esin. Mungon i nëra të përveqën. Për të respektuar, ose për të kujtuar, se si ka arritur pavarësia. Nuk mund të flasësh për një luftë, duke thënë lufëtarët të UÇK-s dhe familja Jeshari. Nuk mund të përflasësh vetëm për vdekurin dhe sakrificën e tyre, pa i përmendur edhe ata të cilët në një mënyrë janë gjallë dhe ti për shkak të pushtetit që ke, do të eliminosh njeriu i cili në një farë mënyrë ose njerëzit që kanë kontribuar në pavarësi të Kosovës. Ju jeni hapur një mbështetësi mandatit të tretë për Edi Rama dhe kjo s'ka ndonjë sekret tashmë, dihet. Mirpo, duke ju njohur, unë e di që ju jeni një njeri liberal dhe demokratik, le ta themi kështu. Pyetja është kjo, nëse Edi Rama fiton mandatin e tretë, duke marrë parasysh që Partia Socialiste ka 61 bashki, duke marrë parasysh që është e vetme në qeverisje për 4 vjetë, dhe nëse fiton e vetme, do fitoj dhe 4 vjetë të tjera. E duke ditur që është forca e vetme e cila që është marrë me zbatimin e reformës drejtësisë, opozita ka qenë jashtë procesit. Nuk po them që e ka kapë se nuk guxoi, por një ndikim, duke qenë se është marrë me zbatimin e saj e vetme, mund ta ketë kapur. Juve personalisht, pavarësisht simpative politike, nuk ju shqetëson ky super pushtet i Edi Ramës? Nuk duhet shqetësohemi? Paranteza kryesore është se Luli e ka fituar betejën
me demokratët, dhe është bërë lider. Kur Luli nuk do të bëj lider I demokratëve, sikur mos të regonte guximin që t'i djek deputetet në parlament dhe mos t'i nëzjetë lokale. Dhe në emër të kësaj, që e quonin lider të paguximshëm, bëri veprimin politik për fituar betejën në parti dhe kozgjatjen e politikë. Dhe për faktin që e betejën e kozgjatjes politike, I humbi gjitha të kishte institucionale. Dhe kjo është fillimi I tyre. Kur është fillimi I rikthimit të tyre? Që dikush duhet të ketë të gjitha, dhe gjithashtu në të njëjtën kohë që mos ketë as kush që t'ja merë leadershipin në partinë demokratike Lëzim Bashkë. Edhe po të se I humbi gjithë. Dhe kjo është arsye, plus që ky konsumim I kohës I largon dy lider kryesor dhe e bën lider të vetëm, qoftë opozitar, qoftë institucional nëse don Lëzim Bashkë. Eliminon Tali Berishën dhe Ilir Medën që I ka pas dy njerëz që i kanë ndajt mikra dhe ja kanë pamundsu leadershipin e vërtetë. Dhe Lëzim Bashkë është I vetmi në këtë moment që ka leadership në Partisë Demokratike dhe ka rrugën politike kogja të hapë. Me gjithë tjerët që thonë që do ja marrin nëse I humë zgjedhjet, kjo do të jetë pa mundë. Nuk ka mundësi që të bëhet atë. Arsyesa se nuk ka lider të Partisë Demokratike që është në horizont, pra arsyesa ky është krijuar me bukur shumë dhimbje. Dhe me shumë dinitet të rënuar gjatë kësaj periudhe. Dhe kjo është pse Edi Rama do fitoj mandatin e tretë. Dhe mandati I tretë është mandat I cili I shëron gjërat që I ka ndodhë gjatë mandatit 2.